Tani, pse ndodhi kjo shtyrje dy herë në lidhje me procesin e masës sigurimit? Ditën e parë, ata luajnë proceduralist, duke kërkuar heqjen e zonjës Irena Gjoka nga trupa gjyqësore, për shkak sepse zoti Berisha, kur ka qenë presidente, ka shkarkuar si gjyqtare. Dhe ata pretendonin që këtu do ketë një konflikt interesi, sepse ajo se thua do bëj një akmarje për shkak të këtij rasti që ka ndodhur kur ajo shkarkuar nga puna. Mirë po kodi i procedurës penale, gjithashtu edhe kodi i procedurës civile, si në gjykimin penal, si në gjykimin civil, i ka të përcaktuara sakt rastet e papajtueshmërisë ose kur je në konflikt interesi. Dhe ato janë ose kur ke lidhje krushie, lidhe farefisnore, njofje e misie, ose kur ke qenë prokuror gjyqtar, ose avokat në të njëjtën çështje në shkallë të tjera. Dhe në këtë rast atë ndodh konflikt interesit. Këtë kërkesë në lidhje me papajtueshmërinë, avokatët e zotit Berisha e provuan ditën e dytë, mbasi ndodhi shtyra e parë, pra kuriozua kërkesa për përjashtimin e zonjës Gjoka. Për rastin e parë, pra për shkak të shkarkimit nga zoti Berisha. E kuptoj. E thënë shkurt dhe në thelb, thjesht po luajnë proceduralisht për ta shtyrë sa më shumë vendimin e masës, sepse duan ta kthejnë në një proces politik. Strategjia e avokatëve dhe natyrisht është e kuptueshme, por ka një afat gjykata që brenda kaq ditëve duhet të shprehet. Mund t'i shqyrtoj brenda ditës siç bëri në rastin e parë. Brenda 72 orëve, 3 ditë, kështu që 3 ditë. Sot është afati i fundit. Sot është afati. Pra sot duhet patjetër të ketë një vendim. Do të ketë një vendim në orën 3.